pasen 3 gjumoja, pa I fare. E pare gjumo, së kun interesant për to. Hajt, inshallah gjumo. Inshallah gjumo. Në kohën e moshme, masi e përsëdën Ramazanin, e do të falë Bajrami, kur dul hoxha jashtë xhamis, ishtë një grup djemë fritë atje pyqin edhe kur dul hoxha tha selam aleikum, hoxha aleikum selam tha. Patëm me të abonë pyetje, tha, folë brevi, tha, folë dhe djavë shkajtim, qka përdën me folë, tha, kur është tha Ramazani? Po brevi, tha, Ramazani me përsedën tha, tjesë për e falën Bajrami. Po, po që e tha në s'kimi di. Nësë po më bashkë me qitë sport, me qita punë s'podim, po që e vetëm edhe, kur është Ramazani? Po brevi, tha, Ramazanin e përsedën djesët e falën Bajrami. Apo, vala. Pa tha në tim tha kur është Ramazani. Tha normal tha nuk tim. Po, të që e thaj hoxha, tha o birë, tha inshallah tha Ramazani, që vjen të Ramazan, tha inshallah tha nuk e pre. Inshallah tha Ramazani të tha që vjen tha nuk e pre. Edhe hoxha kësi. Fjalla inshallah nuk e pre, se tha me pri Ramazani të tha që vjen, tha ki ma shumë mosh, gjinoa nuk ka gjinon. Të për inshallah, së për të mërë Allah, që të me pak gjinoa dhe, subhanallah, sot është këtë qërëndite që sot sumica bonë budohë. I përkim të dhe gjumua, i s'kom bidhë, së më kile amë në telefon, së më thaj që kone gjumua, këtë budohë. A gorë me pat në e farë puntamen për punë, për e punë, punë dë njësë, i pari është. I pari është interesun që i me ngojtë, a punë e gjumos, që ta më pare, nuk vinë me farë gjumua me kom të drita. Allah në rritë për shirkë në mirjarë. Por që ata, sot bazë në gjumua, por që këtë qërënditje, ki me thonë shumë mene që shumica nuk e falim 5 kohë të namazit. Allah në ka po obligim fars, por shdo motër muslimane, por shdo vlog muslimane me falë gjumon. 5 dhe. Si gjemi, si jashta gjemis, që dhe mos e gjumon. Por shumica ligion angazhu se një të sun me falë gjumon. Edhe falim dhe shta gjumon, edhe jashta gjumos mo, a i nuk falë namaz. Hajta premte, hajtë premte, o t'i njeri pse orrej. Pse parem me vjetin e një gjumë? E një gjumë. Te falë gjumone u kry. E namaz të shpia, pikë, s'ka. Jo, do të me falë namaz, me thonë shumë rrës të shpia. Se atë lo kini në garant të Allah, që në ka garantu Allah, su le të të vedre, thot Allah, për ata që e falin 5 kohë të namazit, si në gjami, si jashta gjamis, si do mos me gjumë, s'bashku me gjumë, ka nuk unë garant ditë kiametit për Allah, subhanu ta'ala që Allah ka me garantu. Qka ka me garantu Allah, që ka me falë atë në dhe gjinavë. E ata që e falin dhe gjumon, e jashtë të gjumon s'falin namaz, a jenë dërë garantu Allah? S'unë me thunë që jo. Po, qofë se dërë Allah, ja falë gjinavë, qofë se dërë Allah, nuk ja falë gjinavë. Dhe me thunë, dita e vetuar është e gjumon, vazën gjumon, ti me thunë shumë mere, për shdo besimtar, shdo musliman, jonë angazhu, interesun, me marë për shemë dhe për tjera qytetit, për tjera vene, plët gjamia. Dite gjëmu, plët gjamia, të bonë, pleqe, trije, të kështë me djallin, të kështë me bashkullin, shumë mëre, të bonë edhe bonë, kogja gjemati, kogja botë, se e dinë so është e vlenë për Allahu Ta'ala, dite gjëmot, edhe dinë so Allah je për ditën e gjëmot. Kurse shumica e konë fjallin për njerës, jo për gjëmatin tonë, se gjëmatin nuk pak interesun e falin gjëmon, po për njerës tonë, nuk janë interesun me falë gjimon. Çdo njeri ka më pyet para Allah në ditë kiametit, çaj që se ka falë gjimon. Në kom çaj që kun shnosh, s'ka pas kur fal obligimi, kur fal ovezin e shku poshtë na, ka ne të shtëpia ti pi kafe, ti pi çaj, or gustuati në postanda dhe jashtë xhamis, e kanë di ezonin edhe nuk ka me falë gjimon. Ai ka më përgjigj para Allah në ditë kiametit, se ka falë gjimon me kom. Ka më përgjeq, e ka më konë i pytën, edhe ka më konë masane i denun. E denun se dita e gjëmo është obligim. Pse është obligim? Është obligim se Allah ka pa qëfë që, s'ki me thonë shumëre, mi bashku rëpë të vetë kumë, shpite Allah. E qka është shpi vend qitu? Kjo është shpi Allah. Dita e gjëmo. Po qësë pe fali gjëmon, pe fali të shpia, ja. Qëse ti si jarë me fali gjëmon me kom të tua në gjami, ti së me fali të gjëmon të shpia. Po e ku falë gjëmon të shkej, jo, po që falë gjëmon ki falë të përshët. Ki falë në shtë drejtë, ka të rekon, fashtë dhe kry. Gjëmoja, pse Allah e kalon gjëmoja, e ka plëtsime e vetë, i ka falët e vetë, i ka obligimet e vetë, edhe i ka sevapët e vetë. Ku?
ditë e bekuar e gjëmu. Atëherë pse Allah e ka caktuar pi tonë direktive, mes tyre ka një gjëmu. Pse? Se është e bekuar për kënd. Për besimtarin musliman. Bile shumica e njerëzve është mirë mu vesh siç është Bajram. Teshat e buka, ku i ka, ku si ka që i ka zgjerë për dashën, jo me shku të gjemari, me marrë në gjemi, mi zgjerë, mi vesh. Me parfeme, mu vesh mire. Teshat e buka të mira, si djali, si baba, mu vesh. Pse? Bajram. Ajo është një loj Bajram. Pse? Edhe kur det i jashtë gjemis, je i gëzushëm edhe det, se e ki falë gjemon. E ki falë gjemon, edhe ki marrë shumë merita, shumë se babe. E teta është ma interesant vazën gjemon që, ki me thonë shumë mere, Gjumëtet kur banon që të mos ditë e gjumë, mirë është zdo gjemar, zdo besimtar, thamë pare mos mu kam tutu me dynjallu, me pat kontakt me Allahun tala, edhe me bo lutje, me bo stifar, ku jo, kur nori me shtoj jamis, më morë me maldinit. E kom punë bre, sot ati punusët, e këndur kumën, e qa punën me këtë, jo. Kur del, jashtë gjamis, dhe me thonë, duhet me bo lutje, me bo duvar, me lutë Allahun për gjumon tonë, për namazën tonë, për davon tonë, për rritën që ekipo, para Allah, isha Allah të ka pranu, edhe besmeri, muhabet dynjes. Deres së shkëm të shpije. Atëre, vlera e gjumon është shumë është knjasi, shumë është sevape, për shdo një shpi familjare.